Mirëmëngjesi sërish të gjithëve ju që po na ndiqni këtu në ABC Mëngjesit. Ne në këto momente do flasim për shëndetin dhe me ne në studio është doktor Alfred Nona, kardiolog në Spitalin Amerikan 1. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Ne do flasim për bikuspidia e aortës. Tani, përveç se çfarë është, a kemi një term popullor që njerëzit mund ta njohin apo vetëm Atëherë, nuk kemi një term popullor, është gjithsesi një problematik kongenitale, pra e lindur, por nuk është nga ato problemet e lindura që në gjuhë popullore në Shqipëri quhen brim në zemër. Nuk hyn në atë kategori. Pra është një problematik e veçantë që edhe pse e lindur nuk bashkangjitet këtyre të tjerave. Çfarë është bikuspidia e aortës? Valvula e aortës është valvul e rëndësishme që ndodhet në dalje të zemrës dhe lidh zemrën me aortën. Normalisht kjo valvul është me 3 kuspide, pra me 3 flet, në rastin konkret është me 2 flet, pra me 2 kuspide, ndaj dhe quhet bikuspidi. Pra term popullor në mënyrë që publiku ta kuptoj, nuk kemi. Por është një malformacion, pra një keq formim embriogenetik i kësaj valvule. Dhe normalisht, duke qenë bartës të kësaj valvule, shoqërohet në me kalimin e viteve me disa problematika tjera që do mundohemi t'i themi. Prek 1 apo 2% të popullatës, pra është një numër i konsiderueshëm. Në qoftë se në Shqipëri ne themi jemi 3 milion banor, mbase dhe nuk jemi, por po marrim 3 milion banor në mënyrë që t'i rrumbullakosin gjërat, kemi 30 deri në 60.000 prevalencën, pra numrin e pacientëve që janë, ose të individëve, për mos t'i quajtur pacient, që janë bartës të kësaj valvule. Pra është një numër shumë i konsiderueshëm. Dhe zbulohet zakonisht në mënyrë aksidentale. Prek më tepër meshkujt se sa femrat, raporti është 3-1, pra 3 meshkuj dhe 1 femër, siç u thash është problemi lindur, pra lindin fëmijë me këtë problematikë dhe bëhen të rritur, sepse problemet fillojnë nga dekada e 4. Konstatohet që në moshë të vogël tek fëmijët që është mundësia patjetër që identifikohen me një eko tek kardiopediatri që mund të shifen që në fazë fillestare. Por nuk është nga ato problemet kongenitale që kanë një rëndësi, siç është për shembull problemi defekti interventrikolar, aortacioni i aortës, apo probleme tjera të lindura që kanë të bëjnë edhe me probleme serioze. Kjo problemet i jep në dekadën e 4, të 5 apo dhe të 6. Pra, 20 vjeç, 50 vjeç, 60 vjeç. Cilat janë shenjat e para që njeriu mund ta kuptojë se diçka nuk shkon? Pyetje e rëndësishme. Për fat të keq nuk kemi shenja, pra është asimptomatike, nuk jep as edhe një shenjë në shumicën e pacientëve. Vetëm 2% e pacientëve, kur janë fëmijë apo adoleshent, mund të kenë ndonjë shenjë të lidhur me dëmtimin e valvulës. Valvula bikuspidale mund të dëmtohet si në aspektin e ngushtimit, stenozës, si në aspektin e rrjedhjes, regurgitimit. Dhe mund t'japin shenja që janë të lidhura me valvulën, por jo me bikuspidin në vetvete. Dhe gjithashtu, me një auskultim, pra ai fonendoskopi që ne përdorim, ne mund të identifikojmë tek ta individ problematika të lidhura me valvulën. Pra kjo është forma e ekzaminimit të kësaj? Por gold standard, ekzaminimi standard që identifikon me saktësi shumë të lartë është ekokardiograma. Ekokardiograma transtorakale është ekoja që të gjithë njohin në gjuhë popullore që bëhet nën lëkurë, pra shumë thjesht nën lëkurë, dhe ne identifikojmë, kemi një sensibilitet të metodikës, pra të ekos, që është 92%. 92% do të thotë që në 100 persona që janë bartës të kësaj valvule, ne identifikojmë thjesht me këtë eko 92 persona, na shpëtojnë vetëm 8 persona. Këta 8 persona mund t'i shohim fare mirë me eko, por eko transesofagale. Është një lloj eko tjetër, ku ne përdorim një sondë, siç është gastroskopia që e njohin të gjithë, sonde stomakut në gjuhë popullore, ne arrim në afërsi të zemrës dhe arrim të shikojmë detaje që nuk i shohim me ekon transtorakale.
shikojmë detaje në valvula, detaje në murin e zemrës, detaje në dhomat e zemrës, detaje në komunikimet të ndryshme, detaje në morfologjinë e zemrës. Dhe arrim të bëjmë diagnozë në 100% të rasteve. Pra, ekzaminimi për të kuptuar nëse ne jemi bartës, nëse ne kemi bikuspidin e aortës, është ekoja transtorakale. Ekoja e thjesht në gjuhë popullore, edhe pse nuk është ekzaminim aq i thjeshtë. Këto janë gjithmonë të lindura dhe shfaqen në një periudhë... Janë të lindura dhe simptomat i shprejnë më mbrapa. Me një fjalë, është një problem i lindur. Mund të themi që ju thashë 1-2%, pra do të thotë në 100 fëmijë që lindin, 1 apo 2 fëmijë ka bikuspidin e valvës aortës. Por nuk e bashkangjisim me problemet e tjera të lindura, si që janë difekti interatrial, difekti interventrikolar, kaortacioni aortës, doto di botalo, apo transpozicion i arterjeve të mëdha. Këto janë probleme që duen dhe jo të gjitha, mbase ka ndonjëherë nevojë për trajtim urgjent. Këto janë vrimat në zemër. Është problemi i lindur, siç u thash, por simptomat i shpreh më vonë dhe nuk ka asnjë urgjencë. Pra, një fëmijë që identifikohet me një bikuspidi të valvës aortës, apo një individ, sepse ju thash individi mund të identifikohet 20 vjeç, 30 vjeç, pra në mënyrë aksidentale, në gjuhë shkencore ne i quajmë, po ja u them nga italishtja, incidentaloma, pra ne shkojmë bëjmë një eko për një motiv tjetër dhe zbulojmë këtë motivin tjetër. Pra në mënyrë aksidentale zakonisht bëhet diagnoza. Në momentin që janë në një fazë pak më të avancuar, që simptomat fillojnë edhe bëhet pak më qartë të gjendja. Atëherë arrim zakonisht te komplikancat e bikuspidisë së valvës aortës. Në mjekësi ju e dini fare mirë që ne përdorim sloganin të parandalojmë shumë herë më mirë se sa të kurojmë. Dhe konkretisht për bikuspidin e aortës, ky është një slogan që i shkon në mënyrë perfekte. Sepse nëse ne identifikojmë, mund t'i ndjekim këta pacient fare mirë dhe të identifikojmë problemin kur paraqitet. Cilat janë problemet? Problemet janë në nivel të valvulës. Ju thash, nga valvull me 3 flet është valvull me 2 flet. Kjo valvull sëmuret minimumi një 10 vjeçar më përpara se valvula me 3 flet, jo se valvula me 3 flet nuk sëmuret, sëmuret dhe ajo, por kjo sëmuret më shpejt dhe jep probleme në dalje, në ngushtim, kalcifikohet, dëmtohet, pra jep stenoz. Gjithashtu jep regurgitim, kthim mbrapsht të gjakut. Valvulat kanë funksionin që të drejtojnë fluksin e gjakut. Gjaku duhet eci në një drejtim dhe mos të kthehet mbrapsht apo të pengohet në daljen e tij. Gjithashtu kemi edhe një problematik shumë të rëndësishme tek valvula bikuspide, që është infeksioni i valvulës, endokarditi infektiv. Dhe endokarditi infektiv për fat keq ka një mortalitet të lartë dhe duhet kuruar me terapi antibiotike apo dhe me terapi kirurgjikale ndonjëherë kur na duhet të veprojnë në mënyrë kirurgjikale kur antibiotikët nuk veprojnë. Pra bën komplikanca dhe zakonisht në trajtimin dhe në ndjekjen e pacientëve me bikuspidi, ne themi që duhet bëjmë dhe profilaksin antibiotike në momentet të caktuara. Jo gjithmonë janë modifikuar protokollet dhe kohët e fundit ne themi që në qoftë se ai pacient ka bërë një herë endokardit infektiv, është i predispozuar që ta ribëj përsëri dhe ne duhet të bëjmë një profilaksim antibiotik. Gjithashtu, për të kthyer përsëri tek komplikancat e valvulës bikuspidale, kemi komplikancat të lidhura me aortën, që janë shumë të rëndësishme. Çfarë ndodh? Ndodh që muret e aortës, tek bikuspidia e valvës aortës, janë mure që kanë një kompozicion nga pikpamja e komponentëve që e përbëjnë, që nuk janë ato që duhen. Duke qenë që komponentët nuk janë ato që duhen, por janë më të dobët, ndodh që muri i aortës tjetë më i dobët, tjetë më fragile, me fjalë më i dëmtueshëm. Duke qenë më i dëmtueshëm, ndodh zmadhimi i aortës, ndodh dilatacioni i aortës, që shoqërohet me bikuspidin. Dhe ne shpesh themi, kemi sindromën e bikuspidisë së valvës aortës. Jo vetëm thjesht një banalitet, themi një valvull që
duhet ishte me 3, po është me 2 fletë. Kjo shoqërohet dhe me muret e aortës, që mund të jenë më të dëmtueshme. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që kemi dilatacion, siç po e thosha, kemi zmadhim të aortës, mund të shoqërohet 5 fishon apo 10 fishon rrezikun për disekacion apo disecjon të aortës, që është një problematik që dhe kjo mbart një mortalitet të lartë, dhe nëse nuk veprohet, themi, ka një mortalitet 50% brenda 2 ditëve, dhe ndonjëherë ne e quajmë çdo orë që kalon, është 1% probabiliteti i mortalitetit që rritet. Pra, disekacioni i aortës në bikuspidi dhe në zmadhim të aortës është 5 apo 10 fish më i lartë se sa një individ me aortë jo të zmadhuar dhe me valvull trikuspidale. Gjithashtu mund të ndodhi dhe ruptura, pra çarja totale e aortës. Dhe normalisht kjo është fatale në shumicën e pacientëve. Janë raste të rralla ato që arrin të mbijetojnë. Pra, bikuspidia e valvulës aortës shoqërohet me probleme në valvull, siç u thash, ngushtim, regurgitim, infeksion, dhe ajo që është akoma më e rëndësishme, me dëmtim të rrenjës së aortës dhe dëmtim të aortës ngjitse apo aorta ascendente në gjuhë shkencore. Pra, ndaj slogani shkon në mënyrë perfekte, sepse ne duke identifikuar si problem, edhe pse ai nuk jep simptoma, nuk jep asnjë shqetësim, por ne e ndjekim atë pacient, ne i bëjmë eko atij pacienti në mënyrë të themi periodike, seriale, një herë në 12 muaj apo një herë në 24 muaj, në bazë të dëmtimit të aortës apo në bazë të dëmtimit të valvulës. Ndonjëherë i bëjmë edhe çdo 6 muaj, varet kjo gjykohet nga kardiologu, po, nga gjendja, dhe normalisht ndiqet në kjo thjesht ndiqet, doktor, apo ka dhe ilaçe? Përsa i përket medikamente nuk kemi, po ja u them çfarë përdorim nga pikpamja mjekësore. Nga pikpamja mjekësore ju thash, ju përmenda pak profilaksin me antibiotik në momentin për shembull që ne bëjmë kura dentare. Jo, kur ne do bëjmë kura dentare zakonisht, apo kur do bëjmë ndonjë ndërhyrje invazive, mund të bëjmë një profilaksi, të marrim 2 grama amoksicilin për shembull 2 orë përpara. Japim një terapi me beta blokus, edhe pse indikacionet nuk janë shumë të qarta. Ne kemi 2A, 2B. 2A, 2B në mjekësi do të thotë që benefitet janë deri diku pozitive, të pranueshme, por jo që konkordojnë të gjithë, jo që të gjithë janë benefite të qarta. Se unë ndoqja me vëmendje, ju thatë mosha 40, 50, 60. Esakt. Dhe në përgjithësi meshkuj, 1 me 3 raport. Po. Gjë që do të thotë që mund të vish në klinikë për të bërë një vizit tjetër dhe ti e zbulon këtë gjë. Por ndërkohë s'ka asnjë shenjë, jeta jote vazhdon normal. Në këtë rast duhet na kap alarmi e para punës, se dyta punës do të jemi në nënvëzhgim, apo do të bëjmë një ndërhyrje kirurgjikale që ta heqim qafe këtë histori? Absolutisht alarmi jo, absolutisht jo, por duhet të ndiqen këta pacientë dhe për ta zgjidhur në mënyrë kirurgjikale në momentin e duhur, në qoftë se zbatojnë kriteret, qoftë në ngushtim të valvulës, në rrjedhje të valvulës, në zmadhim të aortës, atëherë ne veprojmë në mënyrë kirurgjikale. Ju zëvendësoni valvulën po hyt në... Zvendësohet ose pastrohet valvula, zvendësohet aorta rrenja apo aorta ngjitse. Pra e zëvendësoni atë pjesë, po, zvendësohet ajo pjesë. Dhe nga 2 fletë apo bëhet me 3 fletë pastaj, sepse po, vendoset një valvulë mekanike, ndonjëherë varet shumë nga kirurgu se cilën strategji zgjedh. Për sa i përket, ne kemi ndërhyrje kirurgjikale me bental, që do të thotë kemi një tub të valvuluar, ku zvendësojmë valvulën, kemi një valvulë mekanike aty, zvendësojmë dhe aortën ngjitse. Dhe trapjantojmë koronaret. Pra, i presim koronaret, to enë të gjakut që janë shumë të rëndësishme për zemrën, që ushqejnë zemrën, to të infarktit për të kuptuar, dhe i trapjantojmë të ky tubi valvuluar. Kjo quhet ndërhyrje bental. Ka dhe bental të modifikuar, si që mund të jetë De Paulis e tjere. Por këto janë vendosje në fazën përfundimtare. Një pacient, mesazhi duhet kaloj, një pacient që identifikohet me bikuspidi të valvulës aortës, absolutisht nuk duhet të alarmohet. Ju thash që këtu parandalojmë, në kuptimin që jo parandalojmë me medikamente. Medikamentet të vetme që ne mund të përdorim janë këto beta blokusët, që diçka bëjnë, por nuk parandalojmë problemin. Kujdesi mënyrës së jetuarit pastaj të ndihmon, për shembull dietat ushqimore, ku e di unë, heqja veseve, aktivitet fizik. Ndihmojnë këto? Për sa i përket aktiviteti fizik, neve normalisht për zemrën na pëlqen gjithmonë aktiviteti fizik.
Në rastin e aortës, qofse aorta është e zmadhuar, atëherë ne nuk preferojmë që të bëjmë sporte statike. Sporti statik është peshngritja, por preferojmë sporte dinamike. Pra, maratonet, not, ciklizm, nuk u lejojmë ngritje peshash. E vetmi kundër indikim përsa i përket sportit. Përsa i përket dietës, ne nuk mund të themi në bikuspidit valvulës aortës, nuk ka të bëj fare ushqimi, por ne nuk mund të kalojmë këtë mesazh. Ne duhet të themi që për të jetuar shëndetshëm, ne nuk shikojmë vetëm bikuspidin e valvulës aortës, shikojmë trupin e njeriut në përgjithësi. Pra mos pi alkool edhe mundohet ushqesh mirë. Dhe dieta ushqimore sa më me shumë fruta dhe perime dhe jo me yndyrna shtazore. Këto vlejnë për të gjitha sëmundjet. Por nuk është se ne duke ushqyer në këtë mënyrë eliminojmë bikuspidin e valvulës aortës. Nuk është se ajo korrigjohet në mënyrë natyrale. Ju besoj keni bërë plot rast në Spitalin Amerikan për sa i përket ndërhyrjeve. Si kanë ecur përgjithsisht? Shkojnë mirë. Unë personalisht ndjek me 10 pacientë me bikuspidi. Se ka, nuk është gjë e rrallë kjo. Po, ju thash që janë 30 deri në 60.000 në Shqipëri. Pra ju në Spital Amerikan e hasni këtë. Kjo haset, jo vetëm tek spitali jon, haset gjithandej nëpër Shqipëri, sepse 30 apo 60.000 raste në një popullat për 3 milion banorësh, është një numër i konsiderueshëm. Dhe shkojnë mirë në qoftë se këto identifikohen dhe operohen me një fjalë, kanë ato rrisjet e operacionit që janë të gjitha, për të gjithë, qoftë edhe për valvulën trikuspidale, janë të njëjta edhe për valvulën bikuspidale. Nuk ka asnjë gjë ekstra shtesë. Megjithatë, një njeri që operohet pikërisht për këtë, cilësia e jetës mbrapa i ndryshon, apo arrin ta marrë veten dhe të kryejë aktivitet normal? Ne themi shpesh që një individ që operohet nga një problem i korrigjueshëm, siç mund të jetë kjo e bikuspidisë valvulës aortës, duhet jetojë sikur nuk ka bërë operacion. Duhet jetojë normalisht. Nuk duhet të ndihet i sëmur ai individ. Ai individ duhet të vazhdon normale. Me ato limitet e terapisë, se zakonisht këta kur u zvendësohet valvula marrin atë terapinë me ulluz gjaku, duhet të respektojnë disa rregulla, duhet të evitojnë disa ushqime, por që janë kompatibël me një mënyrë tjeturi që nuk ka asgjë më pak se sa një individ i moshës tij që nuk ka pas atë problematik. Edhe një pyetje të fundit, me që ne thamë që në përgjithësi janë asimptomatik, pra nuk shfaqin shenja. Dhe tani mund të jenë plot ata, se target grupi i emisionit është i tillë, që janë mbi 40 vjeç që na ndjekin. Duhet të bëni kontroll rutin. Dikujt mund të fiksohet që e kam, për shembull, pa pasur asnjë shenjë. Atëherë, duke qenë se është asimptomatik, asnjëherë dhe asnjë individ nuk duhet të ndihet dhe të imagjinojë që ka atë problematik. Ai nëse bën një vizitë, kur bën vizitë, zakonisht ne themi që meshkujt pas 45-ave fillojnë bëjnë vizita zemre, ka që bëhen dhe më përpara normalisht. Atëherë, një rrugë dy punë, ne nuk është se shohim vetëm për bikuspidin. Shikojmë, bëjmë vizitën normale për gjithë faktorët e riskut, për gjitha problematikat e ndryshme, dhe bëhet një kontroll dhe aty ne zbulojmë. Por që unë të rekomandoj dhe t'ju them që dëgjoni, duhet të bëni një eko zemre për të identifikuar këtë gjë, nuk ka sens. Doktor, të falenderoj shumë, edhe për faktin, sepse një nga luftrat tona që si kemi fitu këtë periudhë, është që duhem të themi njerëzve që duhet kujdesen për shëndetin, padyshim dhe për Covidin, po duhet kujdesen për shëndetin përgjithësi. Se duket sikur gjithë sëmundjet e tjera janë zhdukur, por në fakt pasojat pas Covid do janë shumë të mëdha të këto lloj sëmundjesh. Shumë saktë, normalisht jemi kthyer në një farë sensi pak si monopatologji, sigur jemi vetëm me një sëmundje, por në realitet jemi konglomerat sëmundjesh. Gjitha kanë peshën e vet. Përsa i përket Covid, problemi është që të kujdesemi edhe për të, sepse në qoftë se ne shtojmë numrin në denominator, pra numrin infektohemi shumë, atëherë normalisht shtohen edhe komplikancat në përqindje edhe pse të vogla, sepse shtohet numri i personave të infektuar. Kështu që duhet kemi kujdes dhe për të. Duhet të shtrëngohemi edhe disa muaj dhe besoj po duket drita në fund tunelit. Faleminderit doktor për mesazhin që përcollët.